Përshëndetje, ka vetëm pak minuta që zonja Kryemadhi në zbatim të vendimit të gjykatës posaçme, konkretisht gjyqtarit Erjon Çela është paraqitur në orën 12 në ambientet e prokurorisë posaçme, aty ku ajo duhet të paraqitet në zbatim të masës së sigurisë detyrim paraqitje. Zonja Kryemadhi në këtë rast paraqitet para oficerit të policisë gjyqësore dhe jo prokurorëve të SPAK, Altin Dumani, Sotir Klapi dhe Arben Kraja, të cilët janë pjesë e dosjes ku pohetohet. Zonja Kryemadhi ishte bashkëshorti i saj Ilir Meta, por dhe ishte kreu i Akep Piro Gjigjo, e po ashtu edhe lidhja e saj shoqërore e familjare, siç thot prokuroria posaçme, Ema Çoku, shtetas të cilët do të paraqiten në vijim të prokurorisë posaçme, pasi në bazë të vendimit të GJKO-s, zonja Kryemadhi duhet paraqitet në orën 12 të hënën e parë të çdo muaji, ndërsa Piro Gjigjo në orën 12:30 dhe më pas Ema Çoku në orën 13 në prokurorinë e posaçme. Zonja Kryemadhi pritet që pas përfundimit të paraqitjes pranë oficerit të policisë gjyqësore, vetëm në pak minuta të lërë ambientet e prokurorisë posaçme, aty ku dhe pritet që të mbajë edhe një deklaratë për mediat lidhur me zhvillimet, po themi, dhe hetimin e prokurorisë posaçme, që zonja Kryemadhi fakte ka kundërshtuar që në fillim të herës duke akuzuar prokurorinë e posaçme për fabrikime, për manipulime, por edhe për episode që sipas saj nuk qëndrojnë. Mbetet për të parë kush do të jetë qëndrimi që do të mbajë zonja Kryemadhi në raport me masën e sigurisë që mesa duket ajo, edhe pse është deputete, do ta zbatojë atë. Ndërkohë që vetëm 2 ditë më parë, përmes edhe avokatit të saj Redi Llanaj, zonja Kryemadhi ka ankimuar masën e sigurisë detyrim paraqitje në gjykatën e posaçme të apelit, duke e dërguar ankimin me post në apelin e GJKO-s, atje ku ditën e sotme në fakt pritet që edhe avokati ish presidentit Ilir Meta, avokati Genz Jokutaj, të paraqitet vetë fizikisht në gjykatën e posaçme të apelit për të dorëzuar dhe pala mbrojtëse e zotit Meta ankimin për masën e sigurisë arrest me burg për veprat penale të dyshuara si korupcion në 3 raste, shejës e pasurisë, por edhe pastrimit të parave. E qartë, Enin, falenderoj për detajet. Ndërkohë, kalojmë bisedën sërish tek aksioni opozitar, ku kisha në bisedë zotin Tritan Zheo.